është ky fillimi, as që mora vetë fare kur ishim në studio, gjithsesi. Tani që jemi në studio letrim pak drejt, kështu edhe me këmbët edhe, mirë janë kështu apo kështu? Sa i gjatë të stanin të gjithë fare. Unë njëri jam e shkurtër dhe ky i gjatë dhe dalë kështu si nejse, le të filloj Fandej dhe për ditën e sotme së bashku për 2 orë për dëgjuar shumë këngë të bukura, për të lexuar komentet tuaja në Facebook, për të folur pak fare për Kendrick Lamar që pas ka qenë një nxënës absolut. Unë nuk e dija këtë gjë. Sa e fare për shtypën e nxënës absolut, por nejse do ta diskutojmë pak më vonë këtë kesha, do të vi me një këngë, mbalemon Tik-Tak, një ndër këngët më famose dhe më të famshme të kësaj, të këtij personazhi muzikor që e nisi kështu me start shumë fuqishëm, pastaj pati shumë drama në jetën e saj, cilat ka zgjedhur ti pasqyrojnë produksionin e saj të fundit që është edhe hot of the day në ditën e sotme. Çfarë do kemi tjetër? 6 pyetje që duhet ja bëni patjetër një djalë në takimin e parë, janë shumë të rëndësishme këto pyetje. Duhet i bëni se s'bën se i bëni demek për shtypje shumë të mirë. Do t'i zbulojmë pak më vonë. Do flasim edhe për një lajm shqiptar i cili po bën namin kohë të fundit. Kemi një përgjigje nga njëra nga palët. Do t'i diskutojmë edhe këto përgjatë vazhdimit të Fandej. Meqense e filluam ta bëjmë kështu siç duhet, tani bëjmë atë parakalimin në rrjetet sociale njerëz si thoni. Ne jemi në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in Vertikal, ja ku janë strishat. Bëni pjesë jona vetëm duke na shkruar, duke na lajkuar, komentuar në gjitha rrjetet mundshme sociale. Së mos harroni të votoni dhe këngën tuaj të preferuar shqiptare në intv.al/top10 për sajti ku jo vetëm që ju mund të lexoni lajme të gjithë çfarë lloji, mund të votoni për këngën tuaj të preferuar shqiptare. Jam lançuar pafund këngë, jam larg se dje doli kënga e Kidës Pedu, diçka e tillë. E cila tani mund të bëhet edhe pjesë like shqiptare në varësi të votave tuaja. Do flasim edhe për nuk po zbulojmë asgjë, për Lady Gaga dhe lidhjet e saj, se nuk po më lej shpirti pa e fundit të fundit. Do flasim për gjithë lidhjet e mundshme të dashurisë që ka patur Lady Gaga dhe një gjë është e sigurt, në mënyrën tonë do dhurojmë shumë dashuri për gjithë që do na ndiqni, kështu që qëndroni në 2 orë në vazhdim. Sjellim Ledri Vula dhe Young Zerika që në momentin që ne po flasim janë në krye të klasifikimit të 10 këngëve më të mira shqiptare. Nona. Another one. Me këtë këngë përshëndesim Fationi se kam dëgjuar që je bë një Rihanna lover, Je bë fan si Rihanna, smash tani me Wild Thoughts. Vetëm se ka një problem, Rihanna tani është me atë djaloshin nga harrova fare ku e kishte Hasane ka emrin se origjinën e harrova komplet edhe nuk po më kujtohet. Gëzuar ditëlindjen të gjithë follower që festojnë ditën e sotme. Nuk ka më bukur se ti mbushësh plot e plot ditët me shumë dashuri, se një gjë është e sigurt në këtë botë, e nesërmja nuk i garantohet absolutisht askujt, kështu që në maksimum të sotme bëjeni ditën më të bukur të mundshme që mund të keni përjetuar dhe krijoni sa më shumë momente që nuk mund t'i përshkruani me fjalë. Jo vetëm ditëlindje, po edhe kur ka ditëlindje komshiu, fisi dhe gjithkusht tjetër, i thon pije falas njerëz, është gallat. Gëzuar gjithë follower që na ndjekin, sikundër do të përmendim një listë të emrave të famshëm tani më të cilët kanë kontribuar një fushë specifike të artit dhe sot festojnë ditëlindje. Duke nisur nga kanadezja Alesia, e cila është vetëm 21 vjeç në ditën e sotme, por që mosha sigurisht nuk ka qenë faktor pengues për talentin e saj edhe për suksesin muzikë. Në fund fare mund të përmendim bashkëpunimin e Zed, shumë suksesshëm me të tjerë. Unë të Alesia kam pasur fatë, oh baby jam jo, se do sa herë vendos në gjurë poshtë kufi, jam më kjo këngë kolegji. Tipike. Lil Kim feston 43 vjetorin ditën e sotme, një emër big i muzikës. Giorgio Armani feston 83 vjetorin, që çuna kush ka vesh Armani sot, le ta tregoj dukshëm. Edhe Nina Nesbit gjithashtu një emër interesant në industrinë e muzikës, po që nuk ndoqi këto hapat kështu galopante për të pasur një sukses të madh rreth mirë. Sot feston 32 vjetorin Nina Nesbit, në të cilën Alesia në bashkëpunim me Zed, një ndër këngët më të lekuar të momentit, Stay. Fuck you till you burned out, cremation. Shpejt e shkruajta për 2 sekonda ja kam marrë dorë. Le që kanë filluar të shkruajnë kështu pa fare telefonin. Unë pasur se nuk është se e shoh telefonin, prapë nuk e shoh shumë blur, di shoh shkruajt. Po çundi ka kjo. Mirë bëre Xhulia që na vendose këtë këngën romantike në sfond, se e tillë është situata. Një ndër lajmet që po qarkullon më së shumti ditët e fundit është aludimi për një raport për një dashuri tani, më dhe një çiftin më të ri në show business shqiptar që janë shumë simpatik, unë i kam shumë për zemër. Midis Kleuta dhe Elgi Doda. Në fakt ishte spekuluar për shumë kohë që ekzistonte një marrëdhënie dashurie midis tyre dyve. Edhe i pam në jug të Shqipërisë teksa po drekonin me njëri tjetrin, po nuk është se ke pa në gjë të madhe se ti me këdo mund të drekosh, nuk është se habitesh, pa çka se e bën fakt të kryer. Dhe së fundmi është marrë në pyetje Klea, që Klea është njëri profesor shumë e bukur, shumë e talentuar, multitalent, është një dashuri e madhe, unë e dua shumë Klean.
Po dhe motrën e ka shumë mirë, dua shumë dhe motrën e Kleas. Gjithsesi, që mos e bëjmë shumë personale situatën. Që mos e bëjmë shumë personale situatën, më në fund Klea është pyetur nga një ndër portalet shqiptare. Edhe përgjigjja e saj ka qenë, nëse mendoni që tani u qertësuat, jo, përkundër, ti tani u turbulluat më keq dhe më keq akoma. Përgjigjja e Kleas ka qenë 3, 2, 1, as po, as jo. Kjo është një po, por kjo është një po që nuk dua të them po për mendimin tim. Ose janë në fazën e njohjes dhe s'kam fajta i do thonë as po, si se nuk është e sigur. Gjithsesi ne urojmë që mos përfshime shumë për jetën personale të tjetrit, cila do qofte vërteta ose po ose jo, urojmë më të mirën profesionalisht, por edhe në jetë, si për Elgidoni, që është një ndër kantautorët më suksesshëm shqiptar edhe për Klea Hutën. Kështu që u sqarua tani. Fare nuk keni sqaruar për nesër dhe bëjmë një pyetje tjetër Kleas. Unë nuk po tentoj fare të bëj mesazh se e di që do ma lejsin sa i takon kësaj çështje. Do të shkojmë tani te një tjetër aftësi muzikore. We got a ticket that takes us wherever we like. My love, and I know that you want to. Ku jemi, kemi dëgjuar kështu këngën e Kidës më të fundit, i bie në fakt është para fundit, nuk është e fundit, për të kaluar tani tek një rapper që është një ndër këto të cilët bëhen si fanatik në muzikën e të bërit në hip hop edhe është pjacë e lartë, ndryshe ta them me fjalë shqip që mos lodhim me fjalë mëdha, me fjalë libresh. Kendrick Lamar është personazhi i zgjedhur sot, i cili ka lindur në Los Angeles dhe është plot 30 vjeç në ditën e sotme. Ndryshe, emri i tij i lidhjes është Kendrick Lamar Duckworth. Mirë, kjo nuk ka pasur shumë komplikuar se a e mbani mend emrin e Akon më çuna, fillonte emri këtu mbaronte në Tiranë. Gjithë autostrada shkonte me emrin e Akon. Ndryshe, një fakt tjetër është që ka qenë në një shkollë në të ku ka studiuar edhe Dr. Dre, është shfaqur padashje madje te klipi Californian Love, por vetë fakti se ai kishte shpinë shumë afër vendit ku lokacionit ku xhirohej është te klipi dhe doli edhe ky kështu si padashje tu pa kamerën spontanisht dhe pa mendje. Edhe në fillimet e tij një ndryshe si K-Dot, fanca e tij më e madhe është Lady Gaga dhe ka të thënë dhe të thënë çdo intervistë të mundshme. Kur ka qenë i vogël ka dashur shumë të bëjë si Michael Jackson, si pjesë dëmuese artistëve dhe këtë ka patur idhull. Dr. Dre ka kërkuar bashkëpunim pasi ka dëgjuar vetëm një incizim të këtij të fundit. Ka qenë një nxënës dhe një student absolut, pa çka se nuk duket. Në 2015 fitoi çmimin Grammy për albumin më të mirë të vitit. Gjithmonë sa i takon muzikës hip hop, gjithsej ka fituar 7 Grammy dhe pse është vetëm 30 vjeç, është në listën e 100 njerëzve më me influencë në tërë botën, edhe është gjithashtu kushuri me basketbollistin Nick Young. Ne do ta sillim tani Kendrick Lamar. Had you left it on? Talking in my sleep at night, making myself crazy. Jemi në preferencat e mia muzikore, siç po e vëm re. Mua më duket këngë shumë me konotacion pozitiv gjithashtu, pa çka se shumë këngë femërore, po ta mendosh mirë se bëhet një grup femrash kundër meshkujve dhe çunat nuk besoj ta kenë shumë simpati produksionin e fundit të Dua Lipës. Po gjithsesi ne do të shkojmë tani te këngët me kontekst apo me konotacion më pozitiv që mund të keni dëgjuar, se unë kam thënë unë vdes për këngë pozitive, më pëlqejnë shumë, se ti kur je në ditën tënde jo më të mirë të mundshme, dëgjoj një këngë pozitive dhe fillon edhe kërcej. Kështu dhe jeta është muzikë dhe kërcim. Kështu që po ju pyesim në Facebookin Tv Albania për këngën me tekstin më pozitiv sipas jush gjithmonë. Ne mund të jemi bashkë në gjitha rrjetet sociale, në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë në YouTube dhe në website-in intv.al që bëhuni pjesë e jona. Tani bëhemi pak pjesë e komenteve. Muzikë i mahallës, nuk kam dëgjuar ndonjëherë këtë këngë me të drejtën, taksirat. Pranë finishit e Gen Bushpepo sot Belinda është një këngë shumë pozitive. Elidona thotë të gjitha këngët e Alban Skënderja janë shumë pozitive. Arlini thotë Capital Tip se po ma luajn lojën. Vallai unë jam fiksuar me atë Hatixhen neq keq, sa nuk ka vend pse po ma luajn lojën. Stay to Z thotë Gerardi. Pharrell William e Happy thotë Genti. Mariana thotë Hi Fatmush, përsa i përket temës, kënga me tekstin më pozitiv është Indila SOS. Pozitiv, mua më duket pak si e vështirë ajo këngë. Është super këngë thotë pse ka 2 vite që ka dalë në tregun muzikor. Romario thotë mirë se vjen në shpirtin tim, që është kënga Albanit më duket. Lali thotë Noizi me një shans. E pa të thënë 100 kg Noizi, mos si ishte. Se ke parë. Asnjëherë Alex Frankes dhe Blero thotë Adioli. Era thot pse po më lën lojën e Capital Tis, Hatixhe e Capital Tis thot Dini, Egi thot Happy të Pharrell William, Paqe jeshile thot Neria. Ua, e mbani më. Kërce mirë, mori kërce thot Adela, butim ti merri me Belën thot Andi, Jonas Blue Mama thot Sel Kumurizi, më qënë se ti Sel Kumurizi ke goditur në shenjë, ne do ta lëmë këtu sepse tamam mama nga Jonas Blue është nga radhës.
Mua më pëlqen refreni I kësaj këngës, taksirate, çoni këto se refreni. Se nga duke të janë 3 këngë bashkë që ku fillon kënga dhe ku përfundon këtu. Do të shkojmë tek Kesha, e mbani më në TikTok të Keshës, sa këngë e lezetshme ka qenë dhe në fakt me atë u bë super mega e famshme asaj kohe. Pati një sër produksione që po gjithashtu edhe me Pitbull të pasin duke po në Pitbull dhe aty e mbajti mirë lojën. Pastaj e humbi lojën fare. Doli jashtë fushë e tjerë. Në fakt fatkeqësisht Kesha ka patur pas problemi në jetën e tij si profesionale ashtu dhe personale, por kjo nuk e stopoi. Është rikthyer sërish në muzikë me Pray. Ky është titulli I këngës që rikthen këngëtar në famë ndërkombëtare përsëri në industrinë e muzikës. Mbas të fillimit thron pak me ato fjalë që përdor Kesha, pastaj e kupton që ka një arsye edhe I rri mirë edhe produksionit. Shumë dhe shpesh herë kanë gjykuar duke thjeshuar si një personazh shumë stil, me një zë unik, po kaq, nuk kishte vokal, paktën kështu e citonin shpesh kritikët. Del Kesha tani, u ambyllgojnë të gjithëve, sepse jo ka vokal të kënga, po do habiteni nga gjitha I zë, nga e mori. Në fakt është një ndër këngët më dëgjuara të momentit pas Dua Lipës, domethënë Dua Lipa me New Rule dhe Kesha me Prank, janë 2 këngët më dëgjuara të momentit dhe më të preferuar, kanë rritur shifrën e 12 milion klikimeve në shumë pak ditë. Do ta shohim tani dhe gjykojeni a është I mirë rikthimi I Keshës. Young Money. Prap me Katy Perry një mot. Si ka fituar abone Katy Perry këtë emision. Ne do bëjmë me Lady Gaga tani, duke numëruar kështu historitë e dashurisë që Lady Gaga ka patur. 3, 2, 1, si dhe fotot dhe grafikat, e zbulojmë gjithë të dashurit që ja dim vetëm komshiet. Është 31 vjeç dhe është përfolur për 7 lidhje romantike. Në moshën 18 vjeçare u njohën muzikantin Luke Call, çfarë emri, pas 5 vitesh edhe pse lidhja e tyre ka qenë problematike, u fejuan. Njëri mirë I dha në fund kësaj marrëdhënie në 2011, ka qëndruar bashkë për plot 6 vite. Po çka se lidhja më e bujshme e gjithmonë mediatike e bukuroshe së fjalë ka qenë Taylor Kinney, që është edhe aktor, u njohën në xhirimin e klipit You and I dhe prej atij momenti qëndruan bashku për plot 5 vite, madje nisën të planifikonin edhe martesën. Për fat keq gjitha kjo mori fund në 2016. Në vitin 2017 se Lady Gaga nuk humb fare kohë, dashuria goditi sërish në dyert e saj, edhe këtu e 5 muaj është me agjendin Cristiano Carino. Dhe një gjë është e sigurt, të gjithë të dashurit e Lady Gagës pas kanë mbi emra të komplikuar. Dhe emra të komplikuar. I shkof sa më mirë, sa më shumë njerëz dashuruar kemi bota më e bukur do të jetë. Kjo është shumë po shumë e sigurt. Ne do ta stillim tani Lady Gaga me një ndër, unë mendoj që është një ndër kryeveprat që ajo ka prodhuar në gjithë karrierën e saj muzikore, Million Reasons. Do shkojmë tek një cover song, këso ratova më të futu çmira. Do shkojmë tek një cover song tani. Përveç se të burojmë kush është këngë që do ta sjellim një version absolutisht ndryshe, do shohim pak emailin. Wow. Do shohim emailin poshtë ekranit. Ju më nxini jetën mua me portrete dhe unë do nxji jetën juve duke lëvizur sa më shumë dhe t'ju dal kështu duke u dridhur dhe përdridhur aty në ekran. Ky është emaili fandedhin tv.al, ju mund të bëni pjesë e jona sa herë të zemra duke na shkruar çfarë do lloj sugjerimi dhe çfarë do lloj gjë që doni ta komunikoni me stafin e Fande, është mënyra se mund të jeni më pranë nesh fandedhin tv.al, po dhe duke dërguar një video fani, një video të këndshme, nipin mbesën motrën vllajin duke kërcyer, duke kënduar e të tjerë të tjerë. Do zbulojmë tani ku kemi stopuar me singlin që do të sjellim në versionin cover, dhe është Starving, është në fakt kënga që e bëri shumë sukses me Hailey Steinfeld. Do të vi nga Boris Avenue që janë më të famshëm e të bërit cover dhe Megan Davis. Një bashkëpunim kështu I cili ka bërë të sajat 1.5 milion klikime edhe shumë komente pozitive. Madje Boris Avenue performojnë dhe në turneun e tyre botërore, janë gjithmonë aty këtu edhe shumë preferuar nga çdo target group. Ne do t'i shohim tani. Ky është një studim shumë serioz. Është 6 pyetje që meshkujt vdesin t'ua bësh takimin e parë që do dili. Punë e madhe është takimi I parë e 10-15. Cilat ja bënin këto ose meshkujt nuk është se janë mirë me llogari. Në çfarë lloj takimit ja bënin këto pyetje nuk do mbajnë mend që apo jo fatjo. Që gati me vrak kështu sa herë flas keq për çunat. Unë e kam me shaka. Së pari duhet ta pyesësh si e shikon veten ai pas 5 vitesh, sepse meshkujt ju pëlqen shumë të tregohen kështu të fortë, të suksesshëm.
Edhe kur ti pyet kështu ato, ndërtjera do kuptosh herë se sa mend në kohë ka dhe çfarë ka ndërmend ai për jetën. Së dyti pyetet se çfarë akti heroik do ishte i gatshëm të bënte ai në jetë, sepse meshkujt gjithmonë duhet të shfletojnë, shpalosin dhe shfrenojnë fantazinë duke treguar këto kryeveprat që bëjnë e kapa, e bëra këtë, bëra atë etj. Së treti, pyetet pak si duhet jetë për të një takim ideal. Mos çuna kalçeta apo PlayStation, takim ideal. Kështu duhet ishte takimi ideal për çunat, për ta bërë dhe pak romantike situatën edhe për ta para emocionohet ky djali apo jo. Së katërti pyetet se çfarë ushqimi i pëlqen më shumë dhe çfarë nuk do të hante kur, në rast se ke ndërmend me i gatu ndonjëherë për shkakun, duhet i dish këto gjëra. Dhe së fundmi pyetet me humor nëse dha ai ka kaq shumë emocione sa ti në takimin e parë kështu. Ai do thotë jo se çunat duan me bësi gangstera gjithkohës, dhe pyetet se cila është anekdota e tij e preferuar, me një rast kupton se çfarë sensi humori ka dhe a është nga këto që më shumë qeshin ato vet kur tregojnë një gallat se tjerët. Apo e tregojnë të nuk qeshin fare e të tjerë. Këto studime, në fakt shumë studime të kësaj natyre apo një pjesë të mirë në Tv dedikohet lifestyle, që mund të vizitoni Tv për të parë këto dhe shumë gjëra tjera shumë interesante dhe të këndshme. Edhe horoskopin për si lëviznin gjithë. Do sillim tani e çuditshme, sa flasim për çunat, vjen kënga Bad Liar e Selena Gomez. Duke kënduar një këngë shumë ndjeshme, por ju nuk keni fare me bësi emocionuar. Do shkojmë tek një top 5 tani, është shumë interesant. Produksionet më të rëndësishme muzikore në mbar botën janë kur ti del nga një histori dashurie, qoftë kjo me fund të lumtur. Kur je me fund të lumtur nuk del si apo të kot, po qoftë nga një histori që po e përjeton, që është shumë e bukur dashurie, ti inspirohesh dhe shkruan. Po albumet më të suksesshme në botë, produksionet më të suksesshme dalin kur të shtyri çik zemrat, të shbër cop teksa dashuron e tjere, çfarë në muhabetet pastaj, që unë mendoj që nëse të dhëm nuk është dashuri, absolutisht fare, nëse të lëndon nuk është e tillë. Gjithsesi, ekzistojnë disa produksione muzikore edhe në Shqipëri ku janë hapësi dedikime për ish të dashurën. Gjitha kështu janë ish të dashur, po edhe për ish të dashurin. A janë pozitive, a janë negative, ne do i shohim tani. Së pari është shumë i famshëm Stine për produksione të tilla muzikore, madje shpeshherë është vëmendje të medias që ka kushtuar madje edhe një album të Rosalatit, mund përmendim Gëzuar Vitneria, po pse? Për shkak se kanë patur një marrëdhënie shumë të gjatë dhe të suksesshme me njëri tjetrin, mbetet një ndër qytetet më simpatik në mendjen e publikut. Së dyti është Era i Strefi, një ndër këngët më të bukura që Era ka, për mendimin tim është 13, unë e dashuroj këtë këngë, edhe pse ka qenë një dedikim për ishin e saj Drin Zatriqi, që është ish menaxheri babastar, dhe Drini është një super çun me thënë drejtën. Tuna është radhës, 2 tima, thuhet gjithmonë në media që në ditët e parë që u lançuar që është një dedikim për Kozman pasi marrëdhënia e tyre përfundoi në mënyrë më të keqe të mundshme. Po të njëjtën gjë ja ktheu me të njëjtën monet disa kohë më vonë dhe Kozman në produksionin e tij si dje u ça media dhe portalet duke shkruar që ky ishte një dedikim për Tunën. Por ta përmbyllur me një ndër këngët më të bukura të Majesit është ajo e Këngës Magjike, besoj, me fjalë të vogla që gjithashtu përfol që ishte një dedikim për Elvana Gjatën, një dyshe cila për shumë vitesh ka funksionuar të bashkë, paktën profesionalisht këtë po e dim me siguri. Do të shkojmë tani tek një tjetër këngë dashurie, Ed Sheeran. Hivni një lekë. Atë kam 3 vjet që bëj naplon, këtu që nuk ka dhe tjerë lekë, më nga jeni. Do të shkojmë tani jemi pothuajse drejt fundit, mos pip qindarjes, do na bësh nga koka, do na bësh me shenja, ama. Do shkojmë jemi drejt fundit të Fandej dhe për ditën e sotme e përcjellim këtë të martën që Demek është pak tërës, dhe përpara se ta përfundojmë, do të bëjmë pak përmendje në gjëra të bukura që do të sillim në pjesën e mbetës së ditës, nisur me Once Upon a Time që starton në 72.00. E para po e dyta në 72.00 ose ndryshe, sapo të përfundoj dhe puntata e kësaj dite e Fandej, ju mund të komentoni në Facebook në Tv Albania, kështu që na shkruani aty, komentoni çfarë ju doj zemra në pyetjen e radhës që ne do të bëjmë. Komentet tuaja nuk do t'i lëm pa lexuar të nesërmen pasuese. Në 18:00 është Alfio, është Indriti. Di që ka njerëz që Alfio si thon Alfio. Gjyshe ime për shumë kur e shef në ekran. Në 18:00 do të vi Krip dhe Piper, çunat do sjellin një tjetër recetë për një tjetër dhe t'ju them edhe një sekret, çunat çfarë gatuajnë i han vet. Nuk është se i shpërndajnë në emision, se dia i pash për shumë po hanin aty, thash zot o zot, e prandaj e kanë barkun kaq njëri kaq tjetri. Siguroheni që atë çunat mos e dëgjojnë që nuk flasin më me gojë. Pak më vonë në 18:30 do të vi Iliri me edicionin informativ të lajmeve. Është Iliri
Me zëri di që kam iden edhe në radio, keni super dëgjuar se ndër tjera merr pjesë në një radio në 105.7, vi Liri me qartësinë e tij duke na treguar gjithë gjërat që kanë ndodhur në mbar botën përfshirë dhe Shqipërinë. Pastaj dyshja më fantastike, jo në ekrane, po në botë, është Rudi dhe Mateo, dhe kjo gjë nuk lëviz, qëndron kështu siç them unë. Me treja do të vinë në 92.00. Tani edhe sikur mos ken asnjë material, që mund të dëshosh vetëm nga gallata që ato bëjnë me njëri tjetrin, dhe më shumë gjëra pikante që do të sjellin në ditën e sotme, mos harroni, ky takim është sot, po është deri të premte në 92.00. Është edhe Gossip TV, do të jetë Sara, do të jetë Kelvi, kush e di sa gossip dhe thashë theme kanë rezervuar për t'i ndarë me ju, për të stopuar tek një film i cili starton në 9 të darkës në titullin Obsessed, e fiksuara, po ta përkthesh. Lana Del Rey me Love do të vi tani. Do flasim për një ndër çiftet më me influencë në mbar botën një kohë, si është ta duruar, ose më pse ma shumë kamerë. Më mendoj që duhet vej një perte që mos ju shoh se mua më për qeshur dhe bëj dot televizjon. Kur ju shoh gjithsesi do flasim për një ndër çiftet, siç e thash më herët, më me influencë, më të bukur, më të mirë në mbar botën, është Jay-Z dhe Beyoncé, janë të parë në ato çfarë bëjnë edhe dashurinë që shpërndajnë pas atyrimin e dy, dhe shpërndajnë dashuri në çdo lloj mënyre dhe versioni edhe produksione muzikore. Sikundër, duke qenë kështu kaq famshëm, duke ndërtuar perandori të kësaj natyre, ato mbeten çifti më i komentuar, për cilët gjithë vdesim të marrin vesh diçka, pa çka se janë munduar të jenë të rezervuar në maksimum. Më në fund t'ja zbuluar disa sekrete rreth marrëdhënies së tyre dhe kanë dalë nga Jay-Z që duket shumë fjalë pak, por ja që kur flet. Madje ka qenë të gjithë pjesëmarrësit e labelit edhe Tv Albania, ku kanë folur rreth problematikave të tyre në dashuri dhe kështu pa u kursyer, ka qenë Jay-Z i cili ka thënë shumë gjëra. Ka treguar ndër tjera që një ndër gjërat më të vështira në botë ka qenë të mbanim në këtë lloj forme marrëdhënien time me Beyoncé, duke qenë se ishte një marrëdhënie që nuk u ndërtua mbi gjithçfarë gjërash të vërteta, u ndërtua mbi gënjeshtra, edhe mbi disa gënjeshtra të vogla, dhe kjo na krijoi shumë probleme dhe filloi sigurisht të krisë. Kështu që gjëja më e thjeshtë në botë dhe më e bukur është të thuash gjërat siç janë të vërteta. Dhe asgjë nuk ndërtohet mbi gënjeshtra, se gënjeshtra i ka këputë të shkurtra, si thot populli. Ndër të tjera, ka treguar që erdhi një moment ku nuk mbante më pilafi ujë, por nuk e ka thënë kështu se s'e din amerikanët të shprehen. Tha që erdhi një moment ku realisht nuk dim çfarë do të bënim dhe vendosëm, okay, le t'ja nisim nga e para. Mjafton të kesh njeriu e duhur dhe ti gjej gjithmonë zgjidhje dhe çdo ditë mund t'ja nisësh nga e para. Rëndësi ka që pikë synim në horizont të kesh një fund të lumtur, sikundër duket që e ka dyshën në fjalë, që ja kanë dalë për pas sa kohë familja e tyre shtuar tani më dy anëtarë të tjerë. Ky ka qenë lajmi më i komentuar se rekord marrëdhënies më të përfolur dhe më të dëshiruar në mbar botën, ajo midis Jay-Z dhe Beyoncé, duke i uruar më të mirat, jo vetëm këtij, por gjithë atyre që janë çift në këtë verë, ne kalojmë tek një tjetër këngë. A mí no me importa que vivas con él. E mbyllim kështu me dashurinë time të jetës edhe këtë të marrë tërës, kështu që faleminderit shumë që e mbyllëm me super dashuri. Ngri pra zëri dhe po dëgjojmë burrin tim të jetës në sfond. Nuk nga dëgjojmë kështu sikur e kanë ndezur komshiu me ata. Jemi në fund fande edhe për ditën e sotme, po flisnim kështu për këngë pozitive. Për hir të vërtetës, Enrique Iglesias ka dhe ca këngë pozitive si Bailando, po ka dhe ca drama, po gjithë si bete shumë të bukura. Në Facebook i Tv Albania po flisni për këngët më pozitive të momentit, me tekst pozitive, muzikë pozitive, që ju japi një ndjesi të mirë. Kështu që këto dhe këngësh dëgjojeni non-stop. Nëse keni ngecur në trafik apo gjëkun tjetër, në 105.7 mund të dëgjoni këto këngë, që janë frekuencat e In Radio më mira. Në Facebook, në Instagram, në Twitter dhe ku do tjetër jemi gjithmonë në emrin Tv Albania. Strishat mbaruan apo s'kan filluar akoma? Ja ku që ka. Apo s'janë. Le të lexojmë disa nga komentet përpara se të themi lam të mirë për ditën e sotme. Florian Derviçi do të them si Kresha Mera. Wow, a keni pa këngën e re që ka vënë Kresha me Lori Carson, Hey Girl. O sot sa më ka fiksuar ai videoklipi, sa më pëlqen, nuk e keni iden. Duam i tunën sot Dori, Seldi Baku do të nojzi me 100 kg. Eva thot butrin të meri me Bella, po i përzi fjalë gjithë bashkë. Happy nga Farel dhe Bruno Mars Billionaire, thot Remi. Butrinti me Bella, thot Ladioni shkënga me e mirë. Dima Bilan Believe, që ka fituar Eurosongut për si Rusis. Happy thot Princess Shantela. E kështu rëndësi ka gjithë njerëzit dëgjojnë muzikë të mirë se të jep shumë stimul, goxha pozitiv në të tjera. Ne bashkë do të jemi edhe nesër në 15:00 deri atëherë vetëm një këshill kam. Duroni dashuri. Πάρε μου μια πίπα να κόψω.